Si është situata jeta në Lazarat pas ngjarjes së ditshme? Jote, situata në Lazarat është jashtëzakonisht e ketë shumë mirë. Shumë mirë. Është jashtëzakonisht shumë e ketë. Në Lazarat s'ka absolutisht asnjë gjë, është shumë e ketë. Flaskina di e sot. Shumë e ketë. Nuk kemi gjur asnjë lloj gjëje, asnjë armë ose diçka, është shumë e ketë. Ka po, ju keni dëgjuar çtona gjatë natës? Jo. Nuk kemi dëgjuar. Asnjë mënyrë jo. Nuk kemi dëgjuar fare, absolutisht asnjë gjë fare. Ka qenë policia në qendër të fshatit? Jo, nuk ka qenë. Mirë, më fal. Tanë jo unë banoj në këtë familje këtu. Shtëpia ime është këtu. Jo, nuk ka qenë. As policia, as gjë fare. Shumë e ketë. As armë, as gjë fare. Megjithatë, si populli i japim gushullimit. Politizë vra.